Shoqata monitore për recetit diga në prizem, gjatë ditës së sotme ka pranuar donacion 100 pako me gjëra ushqimore dhe nga një qese me detergjent për se cilën pako nga kompania Arofood. Në emër të këshillit bashkisë së sëmundjes në prizem, në emër të shoqatës monitore për recetit diga në prizem, falenderojmë donatorin për këtë kontribut të cilin ne ka dhënë, pra i cili është kontribut i vazhdueshëm. Lusim Allah në Gjereshalu që të shpërblej me mirësit e ti të gjithë ata të cilët në këto dit pandemija dhe në këto dit në prak të fesës së Fitër Bajramit po mundohë sa dhe pak ma zbut gjendin e familjet të cilët janë nevoj. Banirës, Allah shpërblej me mirësit e ti në këtë botë dhe botën tjetër.